Siç e shikoni, Bashkia e Tiranës është duke punuar fort për lirimin e çdo hapësire publike të zënë në mënyrë të padrejtë dhe është një aksion që konsiston jo vetëm në akset kryesore, por në të gjitha pjesat, rrugicët edhe hapësira ndërmjet pallateve. Në këtë aksion, të gjitha strukturat e bashkisë janë duke punuar natë ditë dhe 7 ditë të javës. Mbështetje të plot kemi edhe nga policia e shtetit, por veçanërisht do doja të nënvizoja faktin që janë qytetarët të cilët me mbështetjen e tyre bëjnë që puna e bashkisë të vijojë fort. Nuk do të ketë asnjë lloj kompromisi, çdo gjë që bëhet, bëhet në duke u konsultuar me dokumentacionin paraprak që çdo subjekt paraqit, por nga ajo që është vënë re, në asnjë nga rastet nuk ka një dokumentacion konform ligjeve, o janë të skaduara në datë ose janë të dhëna në mënyrë provizore në vitet e kaluara. Konfirmojmë edhe një herë që kjo do të jetë një punë, jo vetëm një aksion, por do të jetë puna e përditshme e bashkisë që sot e tutje. Në çdo njësi që hym, në çdo blok pallatesh do të ketë patrulla të lëvizshme që do të verifikojnë çdo moment çfarë do lloj ndryshimi që do të bëhet në mënyrë të kundraligjshme, ku kundravajtësit do gjobiten.